Prej sot ka nisur java e shëndetësisë në Ferizaj, aktivitetet të cilat do të realizohen në kuadër të manifestimit për 150 vjetorin e qytetit. Nga mjekësia ferizajase, sot organizua aksion vullnetar për durimin e gjakut, matje të tensionit dhe shërbimet të tjera mjekësore. Në mesin e qytetarve që duruan gjak, ishte edhe i pari i qytetit. Dua të urojë gjithë punëtorët shëndetësorë në këtë ditë të veçantë për faktin se ne sot hapëm javën e shëndetësisë, ku në kuadër të javës së shëndetësisë do të ketë shumë aktivitete, të cilat lidhen me ditën e qëndrimit të Ferizajt dhe të Republikës së Kosovës 12 qershorin, por lidhen edhe me ditën e shëndetësisë 15 qershorin, si dhe me 150 vjetorin e qytetit të Ferizajt. Pra në vazhdim e këtyre aktiviteteve, sot është edhe dita e dhurimit të gjakut. Unë në fakt jam dhurues i vazhdueshëm i gjakut, kam dhënë edhe para 6 muajsh dhe vazhdueshëm jap gjak, edhe me këtë rast do të kisha apeluar edhe të qytetarët të tjerë që të dhurojnë gjak sepse dihet motorja e dhurimit të gjakut. Dhuro gjak për shpëtuar jetë. Për interesimin e qytetarëve dhe këtë aksion tregoi Merita Çerimi, doktoresh në Institutin e Transfuzionit të Gjakut. Për ndër 150 vjetore themelimet qytetit Ferizajt, Komuna e Ferizajt në bashkëpunim me Qendrën Transfuzion në Ferizaj ka organizu aksionen e dhurimit vullnetar të gjakut. Dhe me thonë atë është me rëndësi që komuna gjitha herë në mbështet në dhurimin vullnetar të gjakut, si që përshifet edhe tash në këtë rast, këtë ditë simbolike është rëndit në agendën e tyre edhe transfuzion i gjakut me këtë aksion të dhurimit të gjakut. Mirë po, me rastin e 14 qershore që është dita botërore e dhurimit gjakut, kemi organizu javën e dhurimit gjakut të cila përfundon me 18 qershor, që kjo javë dhurimit të gjakut është thirrje për dhurusit vullnetar dhe për të gjithë qytetarët të cilët kanë mundësi të dhurojnë gjak të bashkangjite në këtë karvanë të dhurimit vullnetar të gjakut. Ndër të tjera, sot mantelbardhët bën edhe homazhe tek varrezat e dëshmorëve.